Përshëndetje me që mirë se vini në video në ri, për të gjithë juve që jeni për hirtë të parë në kanalin tem, unë jam Lika. Sot do të kemi një video shumë të bukur, që më kanë sugjeru disa ndjekësit mija edhe më kanë shkru në Instagram, me bo një video ku unë blej produkte me 1 euro edhe që ja blejnë, me jo sugjeru edhe juve. Pa tjetër që ne kom marrë parasysh kërkesën e juaj edhe kom shku të dyqani më i madhë që është në Gjilan me gjithë shka 1 euro edhe kom ble produkte që onë menoj që ja vlejnë me ja u sugjeru edhe juve. Pas ko edhe me pas pare, kisha nejtë veç të dyqanët me 1 euro. I kam shumë qef, relaksona shumë edhe nuk shkon ditë pa e vizitu një dyqan ku ka produkte me 1 euro. Mone me dhim pa koka prej aromave ju të këndshme, po nuk i kam problem heq. Dhe me thonë knaqna, relaksona, gjojna i sen gjithmonë, gjejna i sen që më vynë. Se për një me, unë menoj që ka produkte që ja vlejnë shumë, edhe pse janë veç 1 euro, ka produkte që nuk ja vlejnë me shpenzu ma shumë, edhe kanë cilësin shumë të mirë edhe nuk ja vlejnë me shpenzu ma shumë. Sidomos unë i shoh që në këto dyqane tjera, i kanë të njëjtat produkte ose në faqet online, edhe i shesin me çmime të egzagjerume. Kështu që vizitoni këto dyqane se ja vlejnë, besoni që ja vlejnë shumë. Atëherë, unë po ju të regoj qka kom marë edhe qka ja vë sugjeroj, dhe me thonë këto produkte që ja vë të regoj në video, jënë produkte që ja vë sugjeroj me i marë. Po e filloj me disa enë që i kom marë onë edhe që më kam pëlqyr shumë, e sidomos që e kanë qmimi 1 euro, dhe me thonë më pëlqejnë haloma shumë. Edhe janë këto. I kom marrë këto organizuset që janë kështo, me këtë modelin shumë të bukur, edhe e kanë këtë pjesën lartë me dru, edhe kjo pjesa këto është me vakum, edhe kur të mbyllet, mbyllet shumë mirë, dhe me thonë nuk depërtan ajrë, edhe besoj që ruhen shumë mirë gjanat që i vendosë këto. Unë i kom marrë 3 copa prej këtyne, janë këto, edhe shikojnë sa të bukra janë. Këto kanë kushtu se cela 1 euro, edhe ja vlejnë shumë, edhe ja u sugjeroj me shku me i marrë. Ka dhe modelet tjera, po mund kam pëlqy këto, edhe këto i kom marrë. Dhe me thonë, janë këto, e kom marrë këtë setin. Që unë mendoj që ja vlen, ju ja vlen, po ja super vlen për modelin që e kanë, për ngjyrat që i kanë, edhe është kështo. Shikone qëpar ngjyrat bukra ka, qëpar kombinimi. Është këtë filgjoni që mundi me pi qaj ose kafe, shumë, shumë i bukur. Për mëngjes këtë kombinim, perfekt, një qaj. Supa, shkone që për detaje ka, fantastike. Edhe pjata kryesore, shumë, shumë, shumë të bukra. Edhe këto kanë kushtu 1 euro se cela, edhe janë shumë të bukra, ja u sugjeroj me i marë. 3 euro, dhe me thonë 3 pjesë. Shumë e bukur. Gjithmon të gjithë shka 1 euro, e kom marrë këtë tavën. Që është shumë e mirë edhe kjo, mundi me bo në bëllësir, ose në i tavë me patate. Shumë e bukur me 1 euro. Tjetër, e kom marrë këtë blenderin e vogël, që është kështo. Edhe është për me gri, qef, ose hudhër. Dhe me thonë për ma praktik, që mësë me marat blenderin me rrym, e merë këto e fut një qep këto, ose hudhër, edhe e përdojë kështo, edhe je shumë okej. Praktik i vogël edhe krym pun,
Edhe kjo vish 1 euro. Shumë i mirë edhe kjo, shumë ja vlin edhe kjo shumë. Edhe e kom marrë këtë brushën e silikonit me i lo shishet. Dhe këqyre nësa e mirë është për 1 euro. Shumë e mirë. Na vim një e tilë në shtëpi. Kjo. Tjetër i kom marrë këtu. Për masa, për ëmbëlsira, për gjithë çka që na vijnë me pas masë. Këtu janë me mililitra. Kjo është 60 ml. Kjo është 85. 125 edhe 250. Edhe cilëtitetin e kanë goxha të mirë. Janë plastike fort edhe këto do me thonë nuk prishën kur. Edhe këto kanë kushtu veç 1 euro. Shumë të bukura dhe ngjyrat. Tjetër. E kom marrë këtë pjatën kështu për ullenjë. Jo e dini fiksimin të me ngjyrat e ziza dhe gjithë qka që është e zizë mu më pëlqen. E sidomos, kur është 1 euro, pa tjetër do të me marrë. Edhe është kjo për ullenjë. Shumë e bukur edhe forma. Edhe i kom marrë 2 pjata tila. Për salata ose për fruta, për çka të doni që ju mundi me servu edhe ja u merë mendja. Që servohet në këtë pjatë shumë funksionale. Mundi me servu çka të doni edhe janë shumë të bukura. Dhe i ka marrë 2 si kjo. Edhe kaq sa i përket enveç. Edhe e të marrë këtë organizusin këto, që është për me indu ato cotton pads, për me hik make-upin. Edhe e ka marrë se më dok shumë e mirë, edhe për 1 euro, pse jo, shumë estetike. Edhe është kjo kështu. Kjo pjesa këto është e hapur. Edhe e ka këtë kapaku këto. Edhe rre shumë bukur. Edhe na tash i vendosim. Edhe e shikojmë se që është por rrinë. Edhe lona ka një të banjo. Edhe do këtë shumë estetike. E shikoni sa bukur. Ja vendosim edhe kapakun, edhe e marim, pastaj kështu. Shumë e bukur. Pse jo për 1 euro. Fantastike. Edhe i kom marrë këto koshat që janë shumë të bukur edhe këto mujna me i vendos lodrat. Unë i kom marrë për lodrat fëmijëve, dikush tjetër mundet me i marrë edhe për rroba. Janë goxhat mdhaj, kanë hapësirë të mjaftueshme. Edhe kjo pjesa këto është me hekur edhe rre shumë mirë, e ka një cilëtet shumë të mirë, që do me thomë shumë shtirë mundet me u prish. Është një material që nuk di me kuptu as me spjegu se qëpare. Po shumë i fort edhe shumë i mirë. Edhe i kom borë me këtë ngjyrat kështu, për të dhoma e frilinit. Edhe i kom marë gjithë si kjo. Do me thomë për 1 euro, ja super vlejnë. Nga të njëta. Këto ishin krejt produktet që i kom marrë me 1 euro, shpresoj që ju kam pëlqy, edhe nëse ju kam pëlqy, mundi me shku me i marrë, ja u super sugjeroj, se jam për një mesh shumë të mira për çmimin që e kanë,
Edhe krejt në fond, po ju tregoj që më ka ardhë advent kalendari. Edhe paramendoje që sa ka ardhë, unë hala nuk e kom hapë. Që në këtë pjesë, durimi jem është zero, po për video, do me thonë, jem sakrifiku. Një sakrifice vogël, nuk e kom hapë. Alo advent kalendarin për me e hapë bashkë me juve. Edhe është këtë kartë një muj për para, dhe me thonë na jemi një tetorë. Na vynë edhe komplet nëntori me një dhjetor e hapim dhuratën e parë. Edhe të fqyrim se qka ka brenda. Tadam! Ashtë të Revolution. Po e heqim e dhe prikse në qesës. Nga dhe nga dalë, doj me hop krej. Edhe jestim tani pa. Pa durata! Edhe është këto. Shumë i bukur po do këtë prej paketimit. Edhe shpresojna me pasë dhurata shumë të bukra këto. Edhe me na gëzu gjithë ditë me ka një dhuratë. Ju mos harroni me bo subscribe. Edhe me ndjek në videot e ardhshme. Edhe me i pa dhuratat e advent kalendarit. Ashtë kështu. Hapet, opa. Nuk hapet. Do me thonë e kemi me në qecë. Këto, po na pe hapim. Për me pa pak në shumë se qysh po duket. Ja heqim këto. Edhe këto. Pop, e prisha krejt. Edhe është këto. Edhe thonë shikane numrin 1, numrin 2, e kështu me radhë. Dhe me thonë që dhe ditë kemi me hapë ka një dhuratë. O, me ndzisë po presë me i hapë. Edhe besani që nuk ka me i hapë me i këqyrë. Edhe kom i lonë një hëtë bashkë që të ditë ka një. Edhe advent kalendari po do këtë kështu. Dhurata kemi plotë, shpresojme në pëlqy, edhe kështu. E mbyllim. E fusim të kutia vetë. Për të mos e hapur më deri më një dhjetor. Më shti dikon që se sho, se më i më mashtru dhe më i më i qelë, po jo, do të presim. Your smile keeps playing, your miles away, yeah, I would go overseas just like that. Still.
po e lo me kaq, me produkte që ja vlejnë me 1 euro, me ja vlëcu kërkesën edhe dëshiren atyne që më ndjekin, edhe ju falenderoj nga zemra, krejt juve që më ndjekni, e sidomos juve që komentoni, Diana Lari, që gjithmon është komentuse rregullt në videot e mija. Të përshëndes shumë edhe falimderit nga zemra për përkrajen. Gjithashtu e përshëndes Gzimen, Linditën, Gentën, Teutën, Grisën, edhe krejt juve që nuk harroni me më komentu në asnjë video, se për një me më jepni shumë energji pozitive edhe shumë vullnet me bo video, ju nuk e besoni që një mesazh ta ndreq ditën edhe ta bën ditën shumë atë bukur, kështu që faleminderit për krajen, për mbështetjen, për çdo koment që e bëni në videot e mija. Ju përqafoj, ju përshëndes, kalofshi një ditë të bukur e ne shihemi përsëri në videon e radhës.